Të dashur teleshikuesve televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Ish presidenti Donald Trump sulmoi gjeneralin Mark Milley në një intervistë të tij mbi librin i cili thotë se Milley ndërmori veprimet të jashtëzakonshme nga Afrika se Trump mund të fillonte një luftë me Kinën. Mark Milley tha Donald Trump Kryetari i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë ka kryer tradhtinë sa raportohet në një libër që a i kinën për të ndaluar konfliktin dërsa Trump ishtë në dëtyr, duke folë për jetin konservator Newsmax. Trump u pyët për fragmente nga libriri rëzik nga reporterët veteran Bob Woodward dhe Robert Costa, autorët thanë se mili ishtë aqë i shqetësuar për sjelën e Trumpit pasi i umbi zgjedet e vitit 2020, sa që a i fshërë një general të lartë kines me qëllim të shmangis e konflikteve të panevojshme. Ishte thirja dytë që libri tha se Emil i bërë generalit Li Zhu Cheng, ajo e para erdi para zgjeve të nëntorit, që Emil i kërkon të siguron të homologu në ti së shtetë bashkuar ishte që ndrushme dhe nuk planifikonte të do një sunë si që me sa duket kina. Nëse është vërtet e vërtet e cila është të vështirë të besohet, sa i do të kishtë telefonuar kina dhe do të i bënd të këto gjëra dhe ishte i gachëm të këshillon të ata për një sunë apo para një sunë kjo shtrati, tha Trump, ndërsa fragmente nga Libri do të martën duke përshkuar veprimet që aturbojnë Milit dhe Daily Beast raportojë se ishë presidenti po thoshte alatve të dilin në televizion dhe të kërkonin që Milit të arestoj për tratik. Një raket me 4 astronaut në port u lëshua në e së mërkurës nga qendra apsinore Kennedy. Ky është fluturimi i par privat nga kompania SpaceX, që do të udhichet nga një Super Mars 37 vjeqari që li financojë ultimin që do 3 ditë Për her të parë, në 60 vitet fluturimeve në napsirë, një raket do lëshohet në orbit me 4 astronaut privat në bord. Misioni që uër Inspiration 4 do zjas të 3 dit, 4 pasajgjerë do të rullohen rrët orbitës o poshme dhe tokës në një latërsi prej 520 km. Shkluturimi parë privat nga kompania SpaceX do të udi gjithë nga si Marsi, 38 vjeqarë Gjerët Isaac Mann, i cili po të gjithë utimin ata shoqërojnë dy fitus të lotarisë në utimin traditor së bashkë me një punojnës e të kujdesit shëndetsor që i mbjetoj kancerit kër ishte fmi. Ata do du të dojnë në kapsurin në automatizuar plotësisht Dragon të njëtit model që përdojnë SpaceX në misionet NASA për të rguar astronaut në stacionin apsinor në ndërkomtar. Gjerit Isaac Mann është komandant i misionit Inspiration4 dhe financiu si saj. Në synojmë të përmëzojnë njerëzit për mundësit që ofronë apsira, por dhe për ato që mund të arjenë në tokë. Kjo është arsye pëse spitali kërkimor për fëmijet sa në gjudë është pjesë ka qërënësishme misionit tonë, tha. A i ishë shefi policisë dhe trojti James Craig u bërë oblikani i profilit më të lartë që hyri në garen e guvernatorit të Michiganit për vitin 2022 me një oftim të martën në Bell Isle me sfirjeve luftarake nga protestusit të majtë që donin të blokonin në të duke që nduar vetëm disa centrimetra lërkti. Filimi fushatës formale të kregi që li prite e prejavësh uri në duke atmosferën e trazuar politikët të cilë ndodhë shtetin në praktë të gjatë pandemisë e Covidit, mos marveshët mi integritetin e zjedhe të fundet dhe debatin me strategjit të spatimit të ligjit. Republikani 65 vjeqar shpreson të sfidoj kuvernatorin demokrate Gretchen Whitmer vitin arshëm në i garë rizjedhje që mund tjetë e diskutushme dhe afer të mostrusit që nërprejnë gjarë e ti të martën bro rritën se i shefi ishte ploturetje dhe e qujti ata protestuës paguar të cilet kur nuk duhet të ishe lejuar të pengonin të bimin e ti. Ka gjithashtu tha se ishe shgënjimi ti i madhë, ishe me departament shtetëror të burime e naturore, cili drejton Bel Al, një park shtetëror, i cili nuk kishte ndërhyrë gjatë kësa njare. Petagoge e mardhenjeve me banim në Amerikë, që nësi Rama të regon pikpamjet e ti dhe vendos pikat mbi imbi atës që do të ndodhë, pas për jashtimit të Sali Berishës nga grupi i pëdës. Jeta politike e Berishës do përcaktohet në javët e arshme, ndërsa jeta e pëdës është në kriz të thellë, tha i. Pasove do tjenë të dukshme, tha Rama në një koment, Rama tha se pëdë është në utë dhe Berisha do të kërkoj me shtë kusht të rimar pëdën, dhe për këtë do të drejtojt rrugës militantëve pesnik ishë funksionarve që blje në shiten nga organizata e Parisë të Tiranës dhe mobilizojnë njerëzit e pak nashur. Sot do të filloj periudha e votimit me pos për zjedat lokale të 17 të e gjithë votusit jashtë Kosovës do të kenë mundësi që deri më 15 të të torë të votojnë për mes postës. Të mërkurën pra filloj periude votimit me postë për zjetët lokale. Të gjithë votusit jash fëndit kanë mundësi pra të votojnë. Kjo u bëhet ditur në mbledhjen e këqësës, nërko që në mbledhjen kërësusi këqësës kërështin kradoni që thasa fushatës jedore do të filloj me 16 shtatorë dhe nuk do të ketë shkurtima po shtyre fushatë. Në këtë zjedhje këqësëja ka miratuar numërin e fletë votime që do shtypen në zjedhët lokale, në ditën e zjedhë me 17 të torë do tjenë në dispozicion 1 milion e 698 mi flet votime për kandidatët për kretar komuna shë njëta do tjetë për asamblet komunale. Ani pse numri qytetarve që kanë të drejtë vote është 1 milion e 885 mi ka që zë ka shtybur 100 e votime votime pak se sa votuës apo në përqindje 9.91% dhe kjo është një praktike ndjekur dhe në proceset e kaluara zgjedhore. Ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Kosovë, Filip Kosnet, ka thënë se qëndrimet mes administratës presidentit Trump dhe asaj të presidentit Biden nuk janë shumë të ndryshme në qasjen e tyre ndaj Kosovës. Kosnet në emisionin Kalzo ka thënë se edhe pse metodat kanë qënë të ndryshme strategi amerikane për Kosovë nuk ndryshon. Nuk do të thosha se pajtohem që qëndrimet janë kresisht të ndryshme, që artëzi që asja metoda dhe dy qeverive të dy administratave amerikane kanë qënë mjaftë të ndryshme, por nëse e shini strategin e përgjishme amerikane, ndaj Kosovës është se jo nuk kanë ndryshuar shumë gjatë videve, pa vërsisht se kush ka qenë në zyre në vale, këta në Kosnet. A i ka potencuar se qëllime shtetë bashkuar për Kosovën kanë betur të njëta. Faton Beslimi ishte deputeti ku vendit Kosovës nga LDK-ja antar e ekzekutivit të Bordit të Ligës Qytetar Shqiptar Amerikan e shtuar të marr pjesë në ngjarën kryesore vjetore kongresiale në Washington DC ku do nderohen senatorë kongresmen nga Partia Republikane dhe Demokratike. Ftesa për pjesëmarrjen në ngjarën më rëndësishme vjetore kongresiale në Statesman Award Celebration në Washington ku do nderohen senatorët Kunz dhe Scott dhe kongresmenët Cheney e Klaber republikanët demokratë për rolin e tyre të, të veçantë me interes të publikut dhe shtetit amerikan për te i përkatësisë të tyre partijake. Shpi kërri që qasja bi partizana, po me të dyja e ta borët në Capitol Hill, ilë, pra puna me figura kyqa republikane demokratë që i ka si elë Kosovës dhe veçanti shqiptarë në Balkan në përgjësim njësi unike dhe përkrajnë e shtetet bashkuara, ka thënë e i, Kjo është angazhim i pa rezervë që është bërë po bëtë vazhdimisht për më shumë se tre dekada nga Liga Qëtëtarë Shqiptaro Amerikane. Do të vazhdoj me përkushtim të bëj punën time për të forcuar mardhën e tona me Amerika në angazhimi me punë në Washington për mes lobit ton, respektivisht Ligës Shqyotare, vazhdojnë tjetë kërnari për më tash për 24 rjesht shtoj a i. Në posën me 13 shtator, Biblioteka Memoriale Metropolitane atë fanori njëse rukëtimin e saj në dekadën e gjasht. Ideja pare bibliotekës në Ljane u kryua kur atë Artur Leonini u emrua të rejtori eksekutivi kishës e shëngjegjit në vitin 169 u bë fakt në pranverë të vitit 70 kur dolën botimet e para të krevista vreshta, at Artur Diolini krijoi bibliotekën duke mbledhur të gjitha librat e lënë amanet nga Noli me qëllim që t'i adhuronin bibliotekës publike të Bostonit, bibliotekës universitare të Tiranës dhe arkivit të shtetit në Shqipëri. Librat që u dërguan në Tiranë nga Mary Jones, sekretare e atë fanolit të pranuan me ndërim dhe sa librat për bibliotekan publike të postonit për asuje fondësh, unë bajten për një periud dhe u këthyën në brabës duke pranuar vetëm një pjesë të voglit të tyre në bibliotekë. Me këtë rast, atë Artur Jolin, fondin i bibliotekës së norit, e mblodhe dhe kryoj bibliotekën sërtare atë fanolit duke pritur libra dhe kontribute e familjarve të të, të nga ta ndër vite. Njëse e për pasurimin në bibliotekës së atë norit, nga punimit e studentve shqiptarë në shtetë bashkuarë për mjetë të tyre për që ës gjërata ndryshme si profesor Nikola Pano, Strava Skëndi, Petr Prifti, Gregori Pano, si dhe studiusve të huaj që kishen brojtur teza universitare për qështë shqiptare dhe komunitetin shqiptar në Amerikan në Bosën në fushën në liturgjis dhe regionit historisë komunitetit par shqiptar në Amerikë dhe shëngjergjit e fushat të tjera. Figura atë nolit, ishte një nga temat kërësore studime historike dhe me gjërë për studius shqiptar dhe të huaj pas të kësë ti të, të, të në vitet 80. Kjo bibliotek është që nga specialistët e havartit si pasurja më alban teknologjike në hemisferën përëndimore të Amerikës dhe të Evropës. Ndërtimi, funksionalizimi, përgatitja, ngritja kuadrëve shkendësore dhe administrative të kolegjit të kërurkve të Kosovës është synimi kërësori kërëtarit të melus të këti kolegjit Rifat Latifit, kërurki një orë në shtetë dhe bashkuarët Amerikës dhe i cilin në komunitetin e shqiptarë dhe në komunitetin e telemjekësistë të barë botën njët me nga nga autoritetet po në telemjekësi. Me krimin e kolegjit të kërurë të Kosovës të pare në Balkan, Latifi në një intervjisë tha se me këtë mund të ndërojnë faqen në kirurgjis Kosovës e mjekësis për gjësish nga se kirurgjia është mbretëresha e mjekësisë për i përket. Covidit dhe variantëve të ndryshme të virusit, Latifi thot se variantit Delta pare qetë një sfit seriose për kontrolin e pandemis të Covid -në, në shtetë bashkura dhe në mbarë botën. Rifat Latifi ka folur edhe se si ta kontrollojmë pandeminë në Kosovë për menaxhimin e saj. Nëse nuk kemi ato materiale, nëse nuk ke infrastrukturat e infrastruktura guate, atëherë mund të bëhet fjalë me ato mjete që kanë në dorë. Të gjithë popullsia duhet të kuptojë bindshëm se kjo është shumë serioze, se duhen të vaksinohen e duhen të mbahen rregullat në fuqi. Nuk e ka fshehur asnjëri se të parët e ti janë nga Shqipëria, pavarësisht se historia e dhimbshme e fisit të tij të internuar pas arratisës së gjushëve në Amerikën e Filip Chaushaj, një nga doktorët më të mirë të Shtetit Bashkuar, ai ka gjetur rrënjët e para në Shqipëri, ja ti i arriti duke mësuar gjuhën shqipe, po e kishte të mos kelte kurrë në këtë kur vend për shkak të atij sistemi fituesi i titullit Top Doctor në Shtetet bashkuar Bashkuara fen historinë e familjes së tij. Njerëzit e mi ishin në kampe internime dhe kanë vuajtur në ato vite, mësuesit e mi në fëmijëni ishin mitat frashi Hasan Dosti Ali Kocyra, këta njerëz më mësuan mua më alfabetin shqiptar, mbaj mend se më mësonin se ata njerëz që donin të hanin kufit shqiptar ishin armiqtan, Çaushaj rrjedh nga dy prindër shqiptar, i hati nga Tepelena e oma nga Fieri, dhe pse i lindur në Shtetet e gjithmonë kishte brengën për të ardhur në Shqipëri. Babaj më la manet, mos kthejmë në Shqipëri, por Shqipëria ka ndëshuar dhe unë bëra mirë që jarda për të dalj nga konizat skaluar Së gjithjetën time, kam thënë jam Shqiptar, sepse ata njerës që mojnë në originë nuk mund të bëhen kur dikushi Ish presidenti Republikës Bujani Shani ka dekoruar një ceremonit veçan, profesor doktor Filip Qavushe në datën 15.9.2016 me dekoratën nderi i kombit. Ngritë si pare në Tiran, festivali kulturor Shqipëri Israel, muzikët si më ritmike, tinguj pa përsëri që merë dhe në sheshin nën në Tereza nga në akles më orkestra në një natë të hareje që shënoj fillimin e kremtimit të shkëmbimeve kulturore në nërmje dy vëndeve në brëmja u qelë në përshëndethe dy antarve të bordit të honorifik, në Avital Lajbovic, drejtore e Komitetet e Brejo Amerikan në Jeruzalem dhe drejtore të rabinatit të Shqipëri -Israel, Israel Finman në fjallën e saj nga Jerusalemi, le bovi që vurit theksin në potencialin në matë që mund të eksplorohet në mardonjet në, në mjetë Shqipëris dhe Izraelit duke filluar turizmi. Në turizmi, teknologia, mardon midis njerëzë, biznesi, arsime dhe akademia. Në fjallën e ti hapse, dritoria artistike, festivalit Almira e Miri, të eksoj se kjo risi kulturore synon të shëndrohet në një event të përviqëm. Ambasada Izraelit në Tiran mori pjesë, si sashtu, u mbështet nga Komiteti Hebreo-Amerikan dhe Kongresi Hebreo-Amerikan. Dhe një lajmë kuriozitet, macja bie nga stadiumi, po si shton macjet kan 110, dhe mbjetoj pasi e shpëtuan tifozët me një flamur Amerikan. Kur një macja bie nga balkoni stadiumi dhe shpetuat për mregullin nga tifozët, kjo video bëri gjiron e botës, Si se e sini, në video duket macja e varu nga lartësia konsiderushme një një balkonet e stadion më ndërko, që tifozët e shojnë me agërni. Për fatë të mirë, macja u prit nga tifozët kura me një flamur amerikan. Po për fatë keqë, macja macë i gërvishti dhe ata që shpëtuan jetën. Të dashur të leshikuës të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dhëmë fund, kronikës son informative. Do të akoni në emisionet të tjera. Natë e